atë hakmerrim ndaj padrejtësive që na bëjnë, si thoni. Mund të ndodhë që nga veprimi hakmarrës, disa njerëz mund të provojnë një lloj kënaqësie. Le ta them se është kështu. Po për çfarë kënaqësie flitet në këtë rast? Kënaqësia që fitohet nga hakmarrja nuk zgjat vetëm se një çast, e lë pas shumë pasoja. Nërsa kënaqësia që rrjedh nga falja, ajo është e përjetshme. Ju falni. Zgjidhni faljen. T'jeni të sigur se zullumqari do të ndëshkohet. Njerëzit që kryen vepra të shëmtuara, ata eliminojnë vetveten. Një urt ka thënë se fati u buzëqesh të këqive vetëm për të tërhequr më lehtë shkatërimin e tyre. Nërsa zemërbutësia dhe shpirtmadësia juaj do të gjejnë shpërblim më të mirë në qetësinë që do të shijoni, qetësi që do të mungojë plotësisht atyre që gapojnë. Njëri nga shokët e profetit sallallahu alajhi wasallam kishte refuzuar ta falte dikë tjetër, derisa zbriti ajeti kuranor që thonte se le të falin dhe le të tolerojnë. A nuk doni ju që Allahu t'ju falë? Sepse ai është falësi dhe mëshiruesi. Do ta meritosh falin e Zotit vetëm atëherë kur ta praktikosh në jetën tënde. Falja e njerëzve dhe tolerimi i gabimeve të tyre do të bëhen shkak të fitosh mëshirën e Zotit. Çdo njeri në këtë botë ka nevojën për faljen dhe për mëshirën. Nëse i falim njerëzit përreth, tregojmë se edhe ne duam që të falim i prej të tjerëve. Prandaj mëshiro ata që janë në tokë, që të mëshiroj ai që është në qiell.